Nga cikli i emisioneve të mësojmë gjermanisht nga dojtëshe vele, do të ndihni kursin e gjuhës Gjermanisht se jo. Dojtës, varum nisht? Të përgatitur nga herat meze. Liebe hërërinën und hërëra. Ju përshëndesim të dashur dhe gjuhës. Mësimi 21 i kursit të gjermanishtes, të cilin do ta fillojmë sot, mban titullin Ich war in Essen. Që në gjuhën shqipe do të thot, Un isha në Essen. A ju kujtohet emisioni i kaluar? Një klient i hotelit, zoti Mayer, ishte i sëmurë. Doktor Tyrman i e viziton dhe e konstaton se a i ka grip. Si haben eine grippe, të gjithë ndihen të lehtësuar që zoti Majer nuk është edhe kaq keq. Doktor Tyrman i tha: Nuk është edhe kaq serioze. Das ist nicht so schlimm. Kështu kaloi dita. Sot zonja Berger e di se zoti Majer ndodhet në dhomën ku hahet mëngjezi. Ajo do të përfitoj nga rasti për të diskutuar me të. Dhe këtë ajo dëshiron ta bëj në zyrën e saj, në gjermanisht bureau detyra juaj është të kuptoni gjatë digjimit se si e bin zonja Berger zotin Majer për të shkuar në zyrën e saj. Guten Morgen, Herr Majer. Guten Morgen. Sind Sie wieder gesund? Ja, danke. Gott sei Dank. Na, das ist schön. Ach, übrigens, ich habe noch Ihre Flöte. Ja, ich weiß. Gehen wir doch in mein Büro. Da ist doch Ihre Flöte. Ja, gerne. Ja me siguri e kuptuat që zonja Berger e fton zotin Majer në zyrën e saj për t'i dhënë flautin. Por në fillim, zonja Berger interesohet se si e ndjen veten zoti Majer. Nëse ai është shëruar. Në gjermanisht në këtë rast përdoret fjala gesund. Sind Sie wieder gesund? Zoti Majer është shëruar. Kjo e gëzon zonjën Berger që thot: Shumë mirë. Na, das ist schön. Dhe fare kalimthi, ajo përmend flautin. Ah, doja t'ju thosha, flautin tuaj e kam akoma unë. Ah, übrigens. Ich habe noch ihre flöte. Dhe i thot ati mëtej në mënyrë miqësore, mund të shkojmë në zyrën time. Gehen wir doch in mein büro. Dhe i tregon si arsye faktin që atje është edhe flauti da ist auch ihre Flöte. Sonja Berger, ju sigurisht e morët me mend, kërkon të mësoj nga Zoti Mayer arsyen pse ai u largua nga hoteli pa paguar dhe pa lajmëruar. Për t'ia bërë më të lehtë fillimin e bisedës, Zoti Mayer ajo thot: E dini, ishte e çuditshme. Wissen Sie, das war seltsam. Dhe Zonja Berger i shpjegon se çfarë mendoi ajo. Ja Si që dini, kjo njarje ka ndodhur një dit më parë, prandaj dhe zonja Berger flet në kohën e shkuar. Mësakt, ajo përdor preteritin. Preteriti i gjuhës Gjermane bullon në gjus Shqipe kohën e pakryer dhe pjesërisht kohën e kryer të thjesht. Zonja Berger përdor preteritin e foljes jam, do me thënë formën ishte, në Gjermanisht vaa detyra juaj është të kuptoni nga digjimi se si përfundon biseda. Visën si, das va zelëcam, i e cima va lea, alle zahën varën vek, zi si varën vek. Und ich habe nicht bezalt, ich verstehe ihr problem. Na, dan ist ja alles gut. Entschuldigen Sie bitte, ich bezale sofort. Ndo shtaj kuptuat që Soti Majer tha se është i gatshëm të paguajë. Në fillim, Zonja Berger i shpjegoi se pse ishte e shqetësuar. Ajo tha: "Dhoma ishte bosh, të gjitha plaçkat ishin marrë, ju kishit ikur." Ihr Zimmer war leer, alle Sachen waren weg, sie waren weg. Zoti Meyer e kupton menjëherë se Zonja Berger do ta sjell bisedën te fakti që ai i ku pa paguar. Ndaj thot: "Dhe nuk kisha paguar." und ich habe nicht bezahlt. Madja Zotimayer shton me mirë kuptim. E kuptoj shqetësimin tuaj. Ich verstehe ihr Problem. Sonja Berger është mjaft inteligjente, ndaj thot pas fjalëve të sinqerta të Zotit Mayer. Mir, atëherë çdo gjë është në rregull. Na, dann ist ja alles gut. Zoti Mayer kërkon falje dhe shton se do të paguaj menjëherë. Në gjermanisht sofort. Ich bezahle sofort. Por me sa duket zoti Majer ndjen nevojën të sqaroj punën, të flas akoma. Ai përmend në tregimin e tij fjalën shtrajt, grindje, pastaj qytetin Essen, i cili ndodhet rreth 100 kilometra larg Aachenit. Ja vetë tregimi i zotit Majer, ngjarjet e të cilit kuptohet që zhvillohen në të shkuarën. Edhe koha e foljeve që përdor ai, si për shembull e foljes haben, është e pakryera, preteriti. Pra, hatte dhe hatten. Detyra juaj është të përcaktoni gjatë dëgjimit se kush banon në esen. Also, ich war hier in Aachen. Ja, ich weiß. Ich hatte ein Konzert in Aachen. Ach, interessant. Und dann war ich in Essen. Sie waren in Essen? Ja. Meine Freundin wohnt da. Aber wir hatten Streit. Dann hatten Sie ja auch Probleme. Und wie? Pra në Essen banon Mikesha e Zotit Majer. Zoti Majer tregon se ishte në Aachen. Also, ich war hier in Aachen. Dhe meqen se zonja Berger e di këtë, ai vazhdon më tej. Un kisha një koncert në Aachen. Ich hatte ein Konzert in Aachen. Pastaj zoti Meyer shkon në Essen sepse atje banon mikesha e tij. Meine Freundin wohnt da. Dhe zoti Meyer vazhdon. Por ne u grindëm. Aber wir hatten Streit. Sonja Berger mendon me vete se ai me siguri vol kishte patur ndërmend të ikte. Me gjitha të, Zotit Majer i thot vetëm, atëher pa dyshim keni patur probleme. Dan hatën si ja och probleme. Ka nga njëherë në jetë të dashur dë gjues, situata që nuk i merve shkur nëse ka ndodër vërtet apo i kanë sajuar. Këtë mund të thuash edhe për historinë e Zotit Majer. Në këtë emision, ju folëm për her të parë për kone shkuar. Do të ndalemi edhe pak në format e preteritit, apo të sëpa kryrës të foljeve sein dhe haben. Do t'ju flasim në fillim për vetën e parë dhe të tretë njëjës të foljes jam në gjermanisht sein. Kjo folje ka në të pak të njëtën formë për vetën e parë dhe të tretë, pra formën va war Ich war in Essen. Ihr Zimmer war leer. Kjo folje në vetën e dytë, në formën e mirësjelljes me ju, zi si, bën waren. Waren. Sie waren in Essen. Vetë e tretë shumës ka gjithashtu të njëjtën formë, pra formën waren alle Sachen waren weg. Dhe tani po kalojm në të pakryerën apo preteritin e foljes haben. E pakryera e vetës së tretë njëjës është hatte. Ich hatte ein Konzert. E pakryera e vetës së dytë njëjës, forma e politesës me zi, ju, është hatten. Hatten dann hatten sie ja auch probleme. E pra kryera vetës së parë shumës me përemrin ne, wir, është gjithashtu hatten. Wir hatten streit. Letin dhjekim edhe njëherë të trija situatat. Samara hat, Guten Morgen, Herr Meier. Guten Morgen. Sind Sie wieder gesund? Ja, danke. Gott sei Dank. Na, das ist schön. Ach, übrigens, ich habe noch Ihre Flöte. Ja, ich weiß. Gehen wir doch in mein Büro. Da ist auch Ihre Flöte. Ja, gern. Wissen Sie, das war seltsam. Ihr Zimmer war leer, alle Sachen waren weg, Sie waren weg. Und ich habe nicht bezahlt. Ich verstehe Ihr Problem. Na, dann ist ja alles gut. Entschuldigen Sie bitte. Ich bezahle sofort. Paul die Also, ich war hier in Aachen. Ja, ich weiß. Ich hatte ein Konzert in Aachen. Ach, interessant. Und dann war ich in Essen. Sie waren in Essen? Ja. Meine Freundin wohnt da. Aber wir hatten Streit. Dann hatten Sie ja auch Probleme. Und vi? Dhe në mbyllje, letë kujtojmë edhe njëherë karakterizimin e eksës për Zotin Majer. Esa e nëmal e në muzikant, e er a und shamant. Po ndajemi edhe për sot nga ju të dashur dë gjuës, duke uruar që të takojemi së shpeti. Miru pafshim. A fida Ndoqët kursin e gjuhës germanisht pse jo. Deutsch, warum nicht? Prodhim i Deutsche Welles në bashkëpunim me Institutin Goethe.